Qysh bre me marrë qafë qiken, me qu nërtoke në burt më shumë. Për na foka bërë gru. Oh, nënushi jem, çka po të pret ty? Ma mirë me vdek, se me u ballafaqu me këtë situatë. E po më duhet mu qu, se flet katundi. Po ti nëse don, unë edhe nesër kaloj knej, po qysh m'ja bo mu taku me ty? Burrat nod kanë vendos mi qu mësitnin për ty. Qysh në këtë moshë, çfarë mësitnie, çfarë martese në këtë moshë, o vlla, a je tu i di çka je tu i thonë? Që tash pe di pse ai po del ka pa na thonë kurgjo. Ngo e dajën këto, ngam. Nuk kom çka të ngoj, o daj. Unë e gjallë, nuse aty në ortake nuk shkoj. Po a e din ti se na ju kemi borxh grave, se edhe ato kanë dhonë mund. O Zot, o Zot kur ta leso ma shpejt. Ua bojar, mos u kështu o burrë. Qysh me kthy unë fjalën tash mbrapa. Kjo burri nuk është. Vendimi jonë u marr. Për hajt koft mesa e besimit e mos ta zgjasim ma shumë. Unë e kom marrë vendim, du me lshu katunin edhe pikë.